Moj lahut, simbol burnie, ti do t'birsh, por si t'ka hije, se vjen prej shekuish, si model, e u knon epokave mbi një tel, varu në mur, ku s'ke me met, që pluhnin tan dikush me hjek. Sit kohie se vjen prej shekuish si model e u kënon e pokave mini tel varun mur kur s'ke me med gjiblunin tan dikush me je. Shtrim vjen konga jote me malgjim knojshe për nonat në bjesht këllumeni toke zhuar zonat ke knua kongë bashk me bëllubylin o ke një dhe mujon dhe halil. Nëj ke bo për atroje të shqiptare para botës me kën krenore venin kush s'ka me ta zon dhe shqipnis s'ke tjetër non s'ke me pas kur sa tjetë jeta o i e lashtë sa ve gjubële. Pas kush mike veç malsoria vaj shtatë s'lyvi qit ka vesh me kyre në ri vet lahuta sa her bjen o zohën zonat mikën. Sot, e të bëkoj i molli zot këtë gjubële të plot krenari e ruaj në kula do me fronëgji shoqe në bot kur kum nuk ke o veç në malësina të bukrin dhe. E në i kabo të lagë miru në sot në trashë gimi këto janë vlera do dhe shqiptari. Mm-hmm.